do ndajm tani një gjysh më shumë shëndetësore. Ju dini se unë kam qef shumë shëndetësin dhe lexoj shumë artikuj që kanë të bëjnë me shëndetin, se radhe kanë të bëjnë me dhëmbët. Para ndaloni kavitetet dhe kurseni ca para. 5 gjëra të thjeshta që duhet të filloni të bëni që tani. Prishja e dhëmbëve është një problem shumë i zakonshëm, por fatmirësisht ju mund ta parandaloni nëse kujdeseni si duhet për dhëmbët tuaj. Ndryshoni zakonet tuaja të të ngrënit. Ndryshimi i zakoneve të të ngrënit dhe kalimi në një dietë të shëndetshme gjithmonë do ndihmojë në një shëndet më të mirë në çdo aspekt. E në një studim të publikuar në The British Medical Journal, sugjeron se një ndryshim në dietë mund të parandalojë prishjen e dhëmbëve. Merrni më shumë kalcium. Është përbërës si kryesor ndërtues i kockave dhe dhëmbëve tuaj. Konsumoni produkte si qumësht, kos, salc kosi, djath. Shmangni konsumimin e pijeve pa sheqer dhe pijeve me gaz, me sheqer, më falni, konsumoni shumë ujë, smoothie frutash apo çaj pa sheqer. Uji ka efekte fantastike për trupin tuaj, përfshirë rritjen e hidratimit dhe një fluks më të lartë të përshtymës. Pastroni dhe ndërroni rregullisht fuqën e dhëmbëve. Cili është mjeti më i rëndësishëm që përdorim për të pastruar dhëmbët? Pra, sakt një fuqë dhëmbësh. Megjithatë, pak njerëz e dinë se sa e rëndësishme është që të zgjedhësh fuqën e duhur të dhëmbëve. Gjithmonë zgjidhni një fuqë të vogël ose të mesme dhe sigurohuni që qimet e saj të mund të arrijnë edhe në zonat më të vështira, aty ku mbetet ushqimi dhe ku mund të fshihet pasi ju të keni ngrënë. Mos përdorni kapak për fuqën tuaj të dhëmbëve sepse ato mund të përmbajnë mikroorganizma dhe bakterie. Thjesht shpërlajeni fuqën me ujë pas çdo përdorimi dhe lëreni të thahet në ajër. Ndryshoni rregullisht fuqën e dhëmbëve sepse qimet e saj përkeqësohen me kalimin e kohës dhe me përdorimin. Ndiqni një rutinë bazë të kujdesit dentar. Sipas studiuesve, 58% e njerëzve nuk përdorin fill dentar dhe 38.1 nuk kanë përdorur kur shpërlarës goje. Nëse dëshironi të mbroni dhëmbët nga prishja, përfshini hapat e mëposhtëm në rutinën tuaj të kujdesit dentar mëngjes dhe para se të shkoni në shtratë. 1. Lani dhëmbët për 2 minuta, 2 herë në ditë. Mundohuni të lani të gjitha sipërfaqet e dhëmbëve tuaja deri në qoshet më të largëta. Pastroni dhëmbët me fill dentar ose me pe dentar për të nxjerrë ushqimet e mbetura që nuk i arrin dot as furça. Përdorni shpërlarës goje. Çdo gargar goje ka një efekt antibakterial dhe ju ndihmon të largoni bakteriet e mbetura në gojë. Dhe e fundit, bëni vizita te dentisti për pastrime të rregullta. Mos i lini pas dore pastrimet me gurëzave apo dhëmbëve dhe sigurisht kontrollet rutinore tek dentisti, pastaj shtoni suplimente dhe vitamina në dietën tuaj. Mbani mend këto: vitamin B, hekur, magnez, vitamin D dhe kalcium. Që të kemi dhëmb si ai dhëmbi i parë dhe mos fillon të na prishen dhëmbët. Ja këto ishin këshillat që të kemi dhëmb më të pastër, më të shëndetshëm dhe pa rrezik për t'u prishur.